Kryetari në detyrë i Gjilanit, Lutfi Aziri, tani e disa ditë është në përfundim e sipër të mandatit, gjersa ka zhvilluar takime lamtumirëse me të gjitha institucionet lokale. Të enjtën e 9 dhjetorit do të mbahet mbledhja inaguruese e kuvendit të komunës së Gjilanit, ndërsa aty edhe zyrtarisht Alban Hyseni pranon detyrën e kryetarit të komunës dhe do të betohet së bashku me asambleistët e zgjedhur. Në fakt ditën inaguruese dhe përgatitjet rreth saj, kryetari në largim Aziri vetëse i ka nisur me të rezultatin final të zgjedhjeve. Ashtu siç kam deklaruar me 14 nëntor pasi kam marrë rezultatet e para, un kam uruar Alban Hyseniun për zgjedhje dhe kam falendëruar qytetarët e komunës për manifestin politik dhe zgjedhjen e tyre. Me një ranë, si kryetar në detyrë, kam fillu programet për organizimin e tranzicionit, i cili nënkupton që zyret politike janë duke e përgatitur përmes ekipeve të veçanta, gjithë dokumentacionin dhe programet tona që do të transferon të kryetari i zgjedhur. Në ndërkohë, sot gjatë ditës, kryetari Aziri ka mbajtur mbledhjen e fundit në këtë cilësi me Komitetin për menaxhimin dhe parandalimin e përhapjes së COVID-19. Aziri ka falendëruar të gjithë anëtarët e Komitetit për bashkëpunimin e jashtëzakonshëm në ruajtjen e shëndetit publik, kundër të tjera u theksua se në Gjilan aktualisht janë vetëm 2 raste aktive me këtë virus, derisa kemi numrin më të madh të vaksinuarve. Aziri apeloi që gjilanasit duhet të përgatiten për marrjen e vaksinës së tretë sipas udhëzimeve të IKSHPK-s. Me njohje dhe falënderim për mantel bardhët për punën e madhe që e kanë bërë në mjekimin e mira pacientëve të prekur me COVID-19 ka përfunduar.